Yo, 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 unë jam MC Kresha, foli me muzik, han KFC edhe shumë ja kominati me ni. Zemër, çka po hajna? I thash, mama, dil deri në balkon. Leji, Kresha, leji, leji, Kresha, box, Kresha, mere ti boxe, Kresha, box, Kresha. Qysh mi i kësoj pytje për gjith? Papa was a rolling stone. Box, Kresha, leji, Kresha. Me nova që e kuptoj deri kur tha, çka po hajnë për Bajram? E provova stilin tradicional. Leji, Kresha, me box, Kresha. Sha diçka ma gjall. Let's go to check. Lej, Kresha, te mere box, Kresha. Lej, lej, Kresha. Box, Kresha. E tha vet, box, Kresha. Lej, Kresha. Lej, Kresha. Merë boxin ma tjekst, box Kresha, për 6-4-9.